Nën kryetari komunës së Mitrovicës, Safet Kamberi, shoqëruar edhe nga drejtori i shërbimeve publike dhe infrastrukturës Blerim Baruti, kanë bërë inspektimet e fillimit të ndërtimit të rrugës në Fidanishte në Mitrovicë. Ky projekt realizohet në bashkëfinancim në mes të komunës së Mitrovicës dhe Ministrisë së Infrastrukturës së Kosovës. Kostoja e tërësishme e projektit do të jetë 245.000 euro, ndërsa punimet do t'i kryej kompania Lirik Zoni Trans. Me këtë rast, nënkryetari komunës Safet Kamberi ka theksuar se autoritetet komunale janë të përkushtuara që të fillojnë me implementimin e atyre projekteve që do të ndikonin në përmirësimin e jetës së qytetarve. Nënkryetari Kamberi pohoi se kjo rrugë është duke ushtruar sipas standardeve më të larta të kërkuara. Besoj që ndërtimi i kësaj rrugë në këtë pjesë është shumë i rëndësishëm. Autoritetet komunale janë të angazhuara dhe të përqendruara në realizimin e atyre projekteve që janë më prioritare, ndërsa në kuadër të planifikimeve që i kemi bërë, do të vazhdojmë të realizojmë projektet infrastrukturore që ndikojnë drejt për drejt në përmirësimin e jetës së qytetarëve, ka thënë nënkryetari i komunës Safet Kamberi. Duke folur për rëndësinë e rregullimit të kësaj rruge, drejtori i Drejtorisë së Shërbimeve Publike dhe Infrastrukturës në komunën e Mitrovicës, Blerim Baruti, ka thënë se ky projekt është në kuadër të planit të punës së kësaj drejtorie. Është një vlerë e rrugës një shumë e mirë që i mundëson qytetarëve lehtësimin e qasës në qytet. Do të shkarkohet ajo rruga atje që ka qenë për qytetarët të cilët vinë nga lagjet tjera, nga Sodolli dhe vendet tjera, nga lagja e Liridës, shtu që do të kemi një qasje në të mirë drejt qytetit të Mitrovicës, tregut të Mitrovicës që po bëhet një tendencim kupur i madh dhe do të ketë shkarkim të rrugës. Është projekt për qytetarët të Mitrovicës, të cilit do të shohim se qyteti i Mitrovicës është duke menduar shumë më shumë për të. Mesin e projekteve të cilat jemi duke zhvilluar për këtë vit është edhe kjo, si projekt kapital. Drejtori i shërbimeve publike dhe infrastrukturës Blerim Baruti ka thënë se kjo drejtori prioritet ka përmirësimin e infrastrukturës në të gjitha nivellet në komunën e Mitrovicës.